Banka e Shqipërisë gjatë prillit të këtij viti ka rritur rezervën e saj në ar për të parën herë që prej dhjetorit të vitit 2019. Kështu shifrat zyrtare nga institucioni tregojnë se rezerva ndërkombëtare e institucionit në ar monetare është ngjitur pranë 100 mijë oncë nga 90 mijë oncë që ishte kjo sasi gjatë muajit mars, që prej dhjetorit të vitit 2019 e deri në mars të këtij viti kjo sasi ka qenë pandryshuar pranë 90 mijë oncë. Sinjalizojnë shifrat zyrtare nga Banka e Shqipërisë. Ndërkohë, kujtojmë se në vitin 2019, që prej muajit qershori deri në dhjetor, rezerva e bankës në ar monetar u rrit ndjeshëm thuajse duke u dyfishuar nga 50 mijë oncë në 90 mijë oncë. Gjatë 2019-s, institucioni bleu rreth 1 tonë ar në funksion të rezervës, por sa janë 100 mijë oncë ar monetare? Rreth 2834 kg ar ose rreth 2.8 tonë. Ndërkohë, rritja e rezervës arit me 10 mijë oncë gjatë prillit të këtij viti përkthehet në 283 kg, por sa vlen ky ar monetar në arkat e Bankës së Shqipërisë? Rreth 185 milion dollar. Pavarësisht se rezerva në ar monetar e Bankës gjatë prillit është rritur me rreth 10 mijë oncë, pra me rreth 11%, rritja në vlerë është ndjeshëm e ulët, nga rreth 183 milion dollar gjatë marsit në vetëm 185 milion dollar gjatë prillit, me vetëm 0.76%. Kjo është rrjedhje drejt për drejtë rënjes së çmimit të arit në tregjet ndërkombëtare. Në fund të muajit mars, vlera e arit në tregje fiksohej pranë rreth 1930 dollar për oncë, ndërkohë që në fund të muajit prill, kjo vlerë fiksohej pranë 1860 dollarëve për oncë. Maji ndërkohë ka vijuar me një rënje të mëtejshme. Pavarësisht rritjes së arit si rezervë, pa çkase në vlerë të vogël, gjatë prillit totali i rezervës ndërkombëtare të Bankës së Shqipërisë ka rënë në 5.16 miliardë dollar nga 5.45 miliard dollar që ishte kjo vlerë gjatë muajit mars. Rënja fiksohej pranë 5.4% dhe është rënja më e lartë regjistruar ndonjëherë, të paktën që për vitin 2014 kur të dhënat janë publike.